Nëmbledhjet e organizatave të partisë komuniste duke zbatuar porositë dhe udhëzimet e partisë, duke mbështetur në vijën e masave, paraqesin mendime dhe propozime të vlefshme, përcaktojnë detyra për të ngritur sa më lart nivelin e përgatitjes politiko-luftarake për revolucionarizimin e mëtejshëm të stërvitjes. Do zhvillojnë stërvitje në të cilat marrin pjesë këmësor dhe artiljer, gjenier dhe ndërlisa, vullnetar popullor, pleq edhe të rinj. Për të parë stërvitjet kanë ardhur kryetari i Këshillit Ministrave Shoku Mehmet Sheu, ministri i Mbrojtjes Popullore Shoku Bekir Balluku edhe i kuadrot të tjera të ushtrisë. Efektivi ushtrisë popullore, ushtarë dhe kuadro, si shok armësh dhe vëllezër të një klase, zbatojnë me ndërgjegje të lartë vendimet historike të Kongresit 5 të partisë, revolucionarizojnë konceptet ndërgjegjen dhe stërvitjet. Armatosen çdo ditë me teorinë marksiste-leniniste, përvetësojnë shkencën ushtarake moderne, forcojnë disiplinën e ndërgjegjshme, lidhjet e ushtrisë me popullin, përvecojnë shkëllqyshëm armët dhe teknikën dhe nxjerrin prej tyre maksimumin e mundshëm të kapacitetit. Ushtarët kaliten fizikisht për të vepruar me zotësi në teren të thyër në kushte dhe vështira kohe ditën dhe natën për të kthyer fushën e stërvitjes në fushë luftimi. Duke vënë në jetë me hovë revolucionar porosit e partisë të Shokut Enver, që çdo ushtar të ditë të përdorë të gjithë armatimin organik të nënrepartit, ushtarakët hapin zjarr të shpejt e të përpikt. Pas mortajës ata marrin në dorë topat pas brapsje, mitralozët, automatikët, pushkët. Azgjësojnë objektivin me predhën dhe bërshinë e parë dhe bëjnë kështu pionier të një lëvizje të re të fuqishme në ushtrinë popullore. Sukseset e arritura nuk janë kufi për ushtarët. Ata luftojnë për rezultate të reja dhe janë bërë inisiator të lëvizjes revolucionare që të bëjmë më tej. Shoku Enver mëson se ushtarët dhe kuadrot duhet ta dinë në perfeksion armën që kanë në përdorim, në perfeksion matematik nga çdo pikpamje. Kjo është ana teknike.
por ushtar dhe kuadër me të njëjtën përpikmëri të anës teknike duhet të dinë edhe politikën e armës. Armët duhet t'i njohim e të dim t'i përdorim nga ana teknike e thjesht e njohjes, nga ana teorike e efektit dhe nga ana praktike e përdorimit. Ne duhet të mësojmë që t'i përdorim me efikasitet të plot këtë armë, në mëson shokën vetë. Pasi hedhin granatat në trashen e armikut, ushtarët këmsor të cilët përdorën me sukses të plot të gjitha armët në organik të nën repartit të tyre, lëshojnë në sulm të vrullshëm. Mortaisët shpejtojnë për të zënë pozicionet e zjarrit. Qitja do të bëhet me metodat të thjeshta të krijuara nga mendimi revolucionar i ushtarakve tanë. Këndi i lartësimit nuk përcaktohet me instrumentat e shënimit, por me vendosin e këmbës me pozicionin e dur dhe e shtrirje së dorës, nërsa drejtimi me anën e vijës së besimit. Në veprim hynë topat pas brapsje, artilierët kanë përvecuar shkelqyshëm armët e tyre dhe realizojnë të gjithë parullën të azgjesojmë objektivin me predhën e parë. Situata e krijuar kërkon që qitja të bëhet në kohë të kufizuar dhe pa shtratin mbështetës me grykat e zjarrit në supe. Ndërkohë, në mbështetjen e zjarrit të artilerisë, këmsoria hidhet në sulm. Në stërvitje, në kushte sa më të ngjashme me ato të luftës, ata përgatiten për të ndeshur e për të fituar kundër çdo armiku. Me zjarin e ti, armiku pengon për parimin e mëtejshëm të këmsorisë. Në ndim të tyre arin flakhesit, ata veprojnë me guxim, zotësi dhe mjeshtri, neutralizojnë qendrën e zjarrit të armikut dhe azgjesojnë forcën e gjallë të tij. Bashkë vepruar ngusht me njëri tjetrin, këmsor dhe artilier, thyjnë në rezistencën e kundërshtarit dhe hyjnë në një qendër të banuar. Rolin vendimtar në luft, kur do njëre luan njeriu, përsa i përket armëve, ato japin mundësi ushtarit ton që me zotësin, zgjuarësin, trimërin dhe forcët e ti, ta mundi armikun dhe të mbroj me heroizëm atdheun socializmin. Thank you.
Mortaistët vendosin armët dhe pregatiten me shpejtësi për të hapur zjarr. Për ushtarët e stërvitur mirë, të armatosur me ideologjinë proletare, nuk ka pengesë në përdorimin e armëve. Mortaja u vendos për qitje me shënim direkt. Shënimi merret me një instrument të thjesht të krijuar nga artilerët. Predha shtyhet në fole me anën e një shkopi. Në thellësi të mbrojtjes së armikut, ushtarët ndeshin në fusha të minuara. Gjenjerët përgatiten për të hapur shtigjet. Përsëri kjo nuk bëhet me metodet e njohura. Në lëvizje vihet një armë tjetër e thjesht e krijuar nga gjenjerët. Ajo vendoset pjetas në tokë. Në të futet barut dhe një blok betoni në të cilin lidhet një cop litar dhe fitili detonant. Fusha e minuar hidhet në erë. Krahas kësaj, për hapjen e shtigjeve përdoren edhe ngarkesa të zgjatura të vendosura në një mjet lëvizës. Veprimet kryen shpejt me pak forca. Shtegu sigurohet në kohën e durë. Këmësoria vazhdon mësimin. Për të vazhduar lëvizjen pa ulur tempin, duhet jo vetëm shpejtësi e shkaftësi, por edhe qëndrueshmëri, guxim, kalitje e lartë moralo-fizike. Së bashku me këmësorët lëvizin edhe mortaistët. Këmësoria kërkon zjarr të shpejt. Koha nuk pret. Mortaistët vendosin me shpejtësi armët në pozicione dhe hapin zjarr me metoda të thjeshta, duke përdorur vetëm grykën e zjarrit të vendosur mbi pjatën kupore. Mortaistët duhet të bëjnë tani qitje nga pozicionet mëluara rrës këtë shkëmbi të lartë. Shënimi merret me anën e pikave ndihmuese për të hapur zjarr në distancën minimale. Terini i vështirë nuk e pengon për parimin e nënrepartit. Duke ngarkuar armët në krah, ushtarët kalojnë me zotësi çdo pengesë që ndeshin dhe vendosin atje ku ka urdhëruar komandanti, ku nuk i pret armikut. Vështirë është ngrihen këto mortaja të rënda në majat e lartësive në vende pa rrugë, por duke i transportuar vetë, ushtarët mortaist zën pozicionet reja. Ata i dalin armikut në krah, e godasin atë me furi dhe hapin rrugën me zjarr.
Acum më e guximshme është lëvizjen jashtë rrugëve këto mortaja të kalibrit të madh të transportueshme me makina. Duke vepruar si revolucionar, artilierët marrin iniciativën që di transportojnë armët me krah për kilometra të tëra dhe bëhen iniciator të një lëvizje të re në ushtrin popullore. Pasi arrin në maj, mortaistët bëjnë përsëri hitje me metoda që nuk përshkruhen në literaturën ushtarake. Ndërsa artilirët hapin zjarë të dëngur, këmsoria dhe lojet e tjera të anëve vazhdojnë mësrinjen. Para tyre një pengesë ujore, por ushtarakët janë stërvitur të veprojnë edhe në këto kushte. Me notë dhe mjete rethanore, ata qajnë për mes ujit pa e ndërprer hitjen dhe vazhdojnë më me furi sulmin. Ndërko, flakhelsit e rënd, duke kaluar në teren të vështirë, u afrojnë pozicionet e tarmikut. Nitrolozi arnik të vjell zjarë. Flakhelsit e azjesojnë pengesën me zjarin e tyre të fuqishëm. Numëror të topave pas brapsje lëvizin së bashku me formacionin e luftimit të këmsorve. Duhet hapur zjarë edhe në kushtet tila. Artilierët tanë janë të përgatitur për këtë. Shenjat azgjesohen dhe artilierët vazhdojnë lëvizjen për para. Bifas armiku fillon kundër sulmin. Ai bën zjarr të fuqishëm me artileri. Ndërlidhja pritet. Për të rivendosur ndërlidhjen hynë në veprim me njëherë relistët. Ata punojnë me shpejtësi në këto aparatet ndërlikuara, kalojnë të gjithë kufrit e parashikuara në regulore dhe sigurojnë ndërlidhje drejtim të pandërprerë të trupave. Grupi avaris arrin në vendin ku është dëmtuar linja. Çdo lëvizje, çdo veprim është i llogaritur. Ndërlisit i bëjnë ballë me sukses çdo situate, kalojnë njëra pas tjetrës të gjitha vështirësitë dhe plotësojnë si duhet detyrën e ngarkuar. Se i cila shtyllë peshon 60 deri 70 kg.
Nuk kalon shumë edhe shtyllat ngrihen përsëri. Ngarlisjet ngjiten në shtylla pa mjete ndihmuese. Nëpërmjet këtyre linjave transmetohen urdhrat e komandanteve që shkojnë deri tek ushtari në llogore. Përgatitjet për mbrojtje vazhdojnë. Në vendet e hedhjes së mundshme të desantit ajror armik, gjenierët vendosin mjetet e algjësimit. Këto janë armë të thjeshta të krijuara nga mendimi revolucionari i ushtarëve, kuadrove dhe mbar popullit ton punonjës, për të cilin mbrojtja e dreut e fitoreve të revolucionit është një detyrë e shenjtë e labdishme. Krahas ushtarëve, vullnetarët popullor, të frymëzuar nga mësimi i shokut Enver Hoxha që çdo pëllëm tok, çdo garth, çdo gur e çdo dru të bëhet vdekje dhe të merr për armikun, pregatiten për të goditur dhe agjësuar atë me të gjitha mjetet. Edhe këto armë gjenierët i kanë krijuar vetë. Ajo vepron me sukses të madh dhe efikasitet të plot kundër desantit ajror dhe helikopterëve. Në grykën e zjarrit hidhet një masë baruti. Pastaj përgatitet bloku i betonit në boshtin e të cilit vendoset eksplozivi. Bloku futet në grykën e zjarit, nërsa nga jashtë përgatitet shkresi. Armiku u hodh në sulm, por ai pritet me zjarr nga dita. Në tokë dhe në ajër krijohet një perdje e njeshur zjarri, duke bërë mbrojtjen të pakalueshme dhe vdekje pruse. Partia na mëson se sa do të fuqishme të jenë armët, fatin e luftës do të vendos gjithnjë njeriu, masat, ato që derdhin gjakun në fushën e betejës. Me këto armë të thjeshta, luftëtarët e stërvitur trimajt papërkullur, të brimosur me ideologjin fitimtare marksiste-leniniste, me mësimet e partisë dhe të shokut Enver, bëjnë me të vërtet mrekullira. Zhvillohet qitje shpejtësie me 40 fishek. Në më pak se një minut, ushtari azgjeson 40 tabela.
Vullneti, patishmëria e lartë për zbatimin e detyrave, stërvitja të mungulse dhe përpjekjet për të zbuluar rrugë të reja e për të kaluar kufit e sukseseve të arritura janë bërë veti e të gjithë ushtarëve. Ushtarët tanë zemër zjartë, të cilët frymëzohen në punën e tyre nga mësimet e partisë, duke vepruar si revolucionar, e kalojnë edhe këtë kufi dhe në më pak se 60 sekonda mbushin armët dhe godasin shenjën 60 herë. Suksesi i shkëlqyer i mbush me gëzim zemrat e ushtarëve të vullnetarëve të popullor të gjithë të pranishmëve. Gjyshi i falenderon nipin e tij ushtar për qitjen e përpikt. Ai krenohet për nipin dhe në të njëjtën kohë edhe vetë e mban barutin të thatë. Tani në vijën e zjarrit shkojnë tre breza qitësish. Gjyshi, Ibiri, Nipi dhe Mesa. Duke folur në kongresin e 5 të partis, Shoku Enver Hoxha tha, mbrojtja dheut është një çështje jetike e gjithë popullit, prandaj partia dhe qeveria kanë ndjekur dhe ndjekin në vijën armatosjes së gjithë punojësve. Kalitja fizike dhe përgatitja ushtarake është detyre lartë patriotike për çdo qytetar të Republikës. Pozicioni që ka zënë shqiptari ka qenë gjithnjë kështjellë e pakalueshme dhe varë për armikun. Për në vijën e zjarit vrapojnë para ushtarakët. Do të bëjnë qitje duel dy skuadra nxënësisht të një shkolle të mesme. Në këtë lloj qitje suksesin e vendos shpejtësia dhe përpikmëria e qitjes. Para ushtarakët ecin me guxim në rrugën e baballarëve të tyre të lavdishëm. Ata stërviten me ngul në këtë tokë të mbrojtur me gjakë heronjsh. I jati i kësaj vajze, komandanti një batalionit ushtrison, ka rënë në luft për mbrojtjen e Adheut në gushtin e vitit 1929, por arma e tij është përsëri në duar të sigurta. Bija e dëshmorit së bashku me shoqet dhe shokët e saj, të ushqyer me mësimet luftarake revolucionare të partisë, është në çdo rast e gatshme të mbrojë Adheun pa kursyer po që nevoja as gjakun dhe jetën. Brezi më i ri i luftëtarëve.
Ashtu si pionierët partizani gjatë luftës nacional shqirimtare, në rast se do t'a kërkoj adeu, ata do t'lën librat, do të rreshtohen në pozicione për krah prindërve, vëllezërve dhe motrave të tyre. Skënderbega si tregojnë aftësit e tyre në qitjen me mortaj. Ashtu si babalarët dhe vlezrit e tyre më të mdhenj, ata janë të gatshëm dhe të aftë plotësisht për të hapur zjarr me metoda të thjeshta, pa instrumenta të shënimit, vetëm me grykën e zjarrit. Pionierët tanë, nëna tona Sokolesha, i kanë edukuar me guximin, trimërinë, dashurin për popullin, partinë, adveun dhe për armën, të cilën të parët tanë nuk e ndanë kur nga kazma dhe pena. Komandanti i baterisë së mortaisëve të vegjel i raporton shokut me Meçeu gatishmërinë për hapjen e zjarrit. Pionierët zënë pozicionet, me seriozitetin, energjinë dhe përpikërinë e ushtarit, ata i kryen të gjitha veprimet dhe plotësojnë me sukses detyrën luftarake. Për mbrojtjen e adeut, në vëndin tonë stërviten në mendojnë të gjithë, udhejci dhe njeriu i thjesht, komandanti dhe ushtari, plaku dhe fëmija. Pikërish këtu që ndron fuqia dhe pathyshmëria ushtërisë dhe mbar popullit tonë. Para unitetit e tyre monolit, kanë thyër dhe do të thyën kokën të gjithë armiqt. Kryetari i Këshillit Ministrave Shoku Mehmetçeu takohet me ushtarët dhe vullnetarët. Ai i përgëzon pjesëmarrësit në stërvitje për sukseset e shkëlqyera që kanë arritur në përgatitjen ideopolitike dhe luftarake, për optimizmin dhe frymën e lartë revolucionare, për zbatimin në praktik të mësimeve të mëdha të partisë dhe të shokut Enver. Shoku Mehmetçeu uron atyre sukseset e mëpeshme në revolucionarizimin e pareshtur të gatishmërisë luftarake të forcëve të armatosura, duke zbatuar vijën e masave dhe duke vënë në plan të parë politikën proletare. Shoku Enver Hoxha ka thënë, eksperienca luftarake e popullit dhe ushtrisë tonë është e pasur, prandaj, ajo, akoma më shumë duhet studiuar dhe theluar dhe të përbëj bazën e njohurive ushtarake të kuadrove dhe ushtarve tanë.